Sin doha gjelozia dhe tekja ato. Gjelozia ndonë dy loje. El hasad u el gipa. El hasad u el gipa. Hasedi, apo gjelozia e qërtume, është në qofë se ti gjelozon se dikush i konit mirë, po edhe të njëtë në kohë ti dëshirë, me pas për veti, po edhe ati mjo hjeka e mirë. Kjo gjelozi është të qërtume. Mi po në qofë se ki hasad, për shembull, që aje ka ato, i që fedhe ti me pasën, pa ju hi e katina, pa ju paksu atina të e mirë, atër që kjo gjelozi nuk është qërë, e qërtume. Mi po gjelozia dhe jo të më muslimonin, me pas gjelozi dhe i muslimonin në dy gjështë, në dy gjështë e veqë. Gjelozia në pasuri, kur e shef që aje po e shfëzën atë pasuri tina, duke dhonë zëqat, duke dhonë sadaka, edhe ti thu, që kur ta kësha pasë edhe dhonë e qëtë pasuri, edhe të kisha dhonë zëqatë edhe sadako së kuraj që po jepë. E para, edhe dyta, kur dikush me zonë Koran, apo din Koran, apo ka dije, edhe ma dije, i mëson tjerë të apëtan, edhe ti ki të rizdi që me pas dije së kuraj, që dhe ti me mësu tjerë së kuraj që po vepronaj, apo ati me përpunu ma dije, atër që kjo, në të ashtu, në të leju më qëtë orë, në ati të pega me e qëmë, në shumë që një ati. Dhe në gjithë tjetër, në të qërë.